Përshëndetje për të gjithë ju, miqtë të emisionit In and Out. Do t'jemi së bashku në minutat në vazhdim. Dikur ajo këndonte, valzonte, me shumë këngë, shumë klipe, po që besa dhe shumë albume. E të gjithë fëmijët i këndonin këngët në një mënyrë neo-ritëm me zërin e saj. Por ka kohë që nuk kemi dëgjuar nga jo. E ku ishte ajo që disa vite, qëfar po bën, cilat jam planet e saj, dhe a mendon t'i rikthehet muzikës dhe do t'na tregoj Roderika Ukelli. Shneta dhe dashnia që aty e magjia, kështu përshkruan dhe kështu fillova. Sot e ndrova pak sa profesionin, po filloj me shi çokoladë nxet, limonadë e shumë gjana tjera që i kemi këtu. Qojmë se kush do tjetë personi i parë që do të vi edhe çka do të kërkoj. Inshallah kërkon diçka që muj me arrit me realizu. A bëni çokoladë nxet, lutem? Fale, ku pët njohën e ty? Unë jëmë Roderika Ukelli. Këngëtarja është shumë hiteve për fëmi. Po, pra. Përët se po dalë që anek. A do me qëkullat në zetë? Po, a bërë. Ok, që bashkë e pina. Që kjo ma shumë është për ty? Fajmë diri. Urime profesioni ri. Fajmë diri, apo më shkanj? Super, po shkanj. Që tash po dalë atje dhe të shohim kuna u kesh dukë që sa kohë. Hajde. Shkulladat e nxeta i mora, dolla prej shtëpizës tash po e vazhdoj muhabetin me Roderikën. Shushje? Mirë, se shushje? Mirë se erdhe në Kosovë, me qenë se di që një kohë të gjatë nuk je në Kosovë. Po, qashtë është? U të rretë të rrugëve të mërgimit. A, po të të mërgëtin atë. Roderik, a vazhdojmë e cim pak, ose a ullëm e aty dhe fillojmë pak? Të pëm duket ma mirë, hajtë. A për provën, a këm dit me boa jo? Hajde, provojmë të. Hajde. Një më shindohë. Hala po. Të të me ta japë. Roderik, që shje? Mirë, fajnë dirë shumë për ftesën. Fajnë dirë shumë knatësi për neve. Kuptohet që me Roderikën jemi mësu me pa qysh fëmime me shumë kong, me shumë albume dhe për me njerë u zhdok. Po, që ashtu është e vërtet. Ja kom filluën e me këndim kër kom qenë 2 vjeq edhe pasaj në moshën 10 vjeqare dikon e bora një pauzë prej muzikës edhe janë i ta më fokusu ma shumë në studime për qatë arsye Roderika ka hupë. Për afërsisht e adin sa kong i ke realizu si fëmi? Po më do këtë dikon rrët 15-16 kong. Më qenë se në atë ko, sigurisht që shumë nga shikuesit e emisionit In and Out jënë të e thonë ku e kena po, këtë qikën, ku e kena po. Është këtë qika që nga ka për cilë me shumë kongë, si të mësë generatat tona i kemi dëgju shumë herë, shumë kongë të ndryshme si Eriku. Po, qashtu është për plaun. Pastaj ka qeni kongë sub viti i Roderikës, dhe që kështu? Po, qashtu është. E kongë kështu shumë ta. Se vendose me hecë dorë nga muzika? Edukimi ka qenë i prioriteti ime edhe me balansumit e muzikës që ka qenë si punë full time me arsimimin tem ka qenë pak e zorshme së të mësë për një fëmi e për qatë arsye kom vendosë pak me hecë dorë për muzikës. Muzika naturisht është halua pasjoni ime, po thjesht ka qenë diçka që jëmë knaqë të e bo edhe jështë do ashtë ta më shkut pak që me mujtë midhonë senëve tira prioritatë. Të kjo pjesa u shkputa pak. Dë më dhonë nuk u shkput edhe pak se kalunë vite. Po ishte, dë isha me buni pauzë shkurëtër, po pastaj hajtë vitë në arshëm, hajtë shohëm, pastaj u shpërngulla në Amerikë, në Miami, dhe për atë arshësi u shkuta plëtsisht me një fjallë. Ski faj, Amerikat me në qofë. A, bëla, që ashtu është? Që është po kalën Miami? Super, atje moti pak ma nëzitë se këto, herën arsh me intervjistën atje do të me bo, se... Gjëtë qysh? Fëto, kishë mu fëto, falo, kështë që... Qysh po e kalën kohën në Amerikë për posë që jenë në studime, atë merë malli me këndua, diçka? Merë malli ma shumë të mu për Kosovë, spari, për familjen, për me që i kom pas këto, përshka këse jëmë shkën gullë kër i kom pas 15 vjetë, edhe thjesht një pjesë e madhe jetës ti me ka qenë këto, edhe për njerë me shkën një vend komplet ndryshe, me mentalitet pak ma ndryshe, ka qenë në shtirë, naturisht,
po thjesht nuk krahasohet me Kosovën, edhe po do të më kthy verës timret, po shpresoj që më shpërngoj këtë plotësisht. Në qënë se të po të merë mali për Kosovën, na po e vazhdojmë bisedën, po dhe po vazhdojmë edhe tu e që shmallu me çdo pjesë të këtij sheshi të ri që është bërë Prishtinë. Ah, faleminderit. Kështu që ky është sheshi i ri i Prishtinës. Po, po më pëlqen shumë. Roderik, ka kohë që nuk je në Kosovë. Tash kur po vjen në Kosovë, apo duket se ka ndryshuar diçka? Po, natyrisht ka ndryshuar, sidomos Prishtina, se këtu jam rrit. Sa arvi është diçka të re. Edhe thjesht ndryshimi është gjithmonë i mirë. Edhe thjesht do të me qenë krenar prej ku jemi edhe me mujtë sa ma shumë e bo ndryshime të mira. Çka ka ndru muzika? Muzika në general apo muzika... General. Po... është pyetje shumë ndërlikume, për shkak se thjesht s'ku mujtë me najtë qatë shumë updated me këngë këtu në Kosovë, pësar, po vi, po bot një hetë, po të metë në kry, të nditëm po dush me kru që atë këngë kokë. Thjesht, natyresht, kam respekt për këtë që në stradë, thjesht i bojnë këngë fenomenale, edhe po pëlqejnë shumë nga publiku, edhe mund kanë. Kush po të pëlqen pak ma shumë? Kush po të pëlqen ty pak ma shumë? Ty të vetë. A, ta shumë të akse. Hajde, në pojecë më dhe të regëm, cilja është nështë akon nga kove të fundi që të kam jetë ma shumë t'in kry? Po, a mësëm pak ma herët e nisha një këngë të Ledrit, edhe qëtashtë më ka tek Ledri në kokë, mi thonë Ledrit e ke bo këngën shumë keqi. Janë i si Monaco, Monaco aty unë në kry më njerë të e kënu. Aja, ku e lëshu këngë të tua, shësnis në Miami? Ta shëtoria shumë interesante se shumica aty në janë i si hajtë po lypëm në Google, thjesht këta e presin mësë me dollë kur gjo kur e shojnë aty Roderika Ukelli me qindra sene. Qysh, adem njerë shokohen, po thjesht është thore e gjithmonë interesantë mi të regu për jetën që e kom pasë në Kosovë që ka shenë për 180 shkollë ma ndryshe se jeta që e kom në Amerikë. Dhe thjesht është diçka që krenohëm. Të regoj diçka, Roderik. Para se me fillu intervjisën, fillova me dhe i pa shumicën e videoklipeve tua. Edhe, kur u taku, e prita një Roderik shumë të vogël. Edhe tash po është një Roderik komplet ndryshe. A të bën kjo që tash për pës me kur ti përfundojsh komplet studimet e tua? Me u fut në me vazhdu rrugën e muzikës, ose pse jo edhe për modele? Fajm dhe për komplimentin mas fare. Jo, ndryshimi vjen me vitet, natyrisht, edhe njerëzit presin që ditën ka njerë kur vim Prishtin, edhe i thëm adin Roderika, dhe qësha e vogla, edhe thjesht është diçka që me vitet vjen, po për punën e këndimit dhe modelizmit të është njënësane që i kom mendje, po prioritetet njëherë jënë pak ma ndryshe me studime, përshka këse unë përstudioj për shkenca politike, edhe thjesht kom qef më marë ma shumë me fundacione, me diplomaci, me gjëra pak ma ndryshme tash. Kjo për bjenë që nuk e me knu ma, po ke marë me u fut në politikë? Politikë jo, se politika është tanë shumë i ndërlipumë, sidomos në Kosovë, po me fundacione, kom ha fundacionin tim, që e kamin The Change Foundation, për këtë që fundacionin ndryshimeve, edhe merët me të drejtate grave, fëmive dhe fëmive me drejtate, me kushtet të veçanta. Okay. Për qatë arsye, po merët me ta, i kom prioritet, përshka këtë se në Kosovë ka shumë ndryshime për të bërë, thjesht do të me qenë pak më aktiv, do të me hek një farë mentalitetin, një farë stigme që i kemi me ta edhe do të më marrë me drejtate të tyre, përshka këse kur kom qenë dikun 11 vjetë, e kom bëni këngë, e ka pasajme diferenca. Edhe e ka diskutu për fëmit me autizm, edhe thjesht për atjerë që të kom pas një pasion më marrë me ata që nuk janë aqë të reprezentuar në shëqërin tonë. Bravo! Fajnë dire shumë. Që që vazhdo me këtë kauz, ngritzonin edhe sa ma shumë suksese me gjithë këto kauza që po i merë për si për që të fëllosh. Fajnë dire shumë. Po me kuzhin që i punë? Me kuzhin kisha pas që pak ma mirë mi pas punë, dhe thjesht është diçka që më pëlqen, po thjesht më pëlqen me pa ma shumë, se kur e bëj vetë... Me hongër jo, po më do këtë. Me hongër kur vinë Kosovë, se si ushimi Kosovar s'ka. Arsyeja pse të pyta për kuzhinë, për gjithë miqt e Radio Televizionit 21 është sigurisht ata janë shoqëruar shumë kohë me Cekën,
me qenë se ka qenë çdo të diel bashkë me Xherin, me recetat më të mrekullueshme, dhe thash mos ke trashëgu diçka nga ceka. Jo, kum pas shumë dëshirë, po genetika nuk ma ka thonë mu. A e gati me i përfundu studime? Po, si vjetë. Manë fund. Bravo, suksese. Masi që ti përfundu studime, ke mori këtu në Kosovë, apo? Po. Do më thëmë po këtheja, shpej Miami, a je sigur? 100%. A je sigur me lonë Miami në për Prishtinë? Në da që ndrohëm, ti shkon Miami, unë e këthejem. Po, po. Po zdjem a përndjojnë a pasaport. Okej, cila është kanga yte prej fëminis që ndoshta shpesh her e dhe gjën prej kangve tua? Ose që e ke dash ma shumë? Ty ma shumë të ishëm i kom dash, ka qenë Pitja Roderikës, se që e kanga ka qenë që ka marë ma shumë të shmime kur kom qenë e vogël, e ka fillu dhe qështë karirën të tame, edhe për fund e kom pas diferencën që e përmanda ma herët për fëmit me autizëm. Pitja e? Roderikës. Për do gjëmë nga pitën e Roderikës pak nga sekuenca e kongës edhe për i këthemi në fund bisetës me vajzën nga Miami. Bën e brumin duqa duqa, ngjeshën ngjeshën mos u kesh. Po, që ashtu? Roderik, falenderoj shumë që gjete kohë ti jesh me ne, çka kishe me na tregu diçka për fund bisetës? Veç i kisha falendru të gjithë që më kam përkrona, atërishtë të fillu për familjes edhe miqve edhe publikun që më kam majtë halon në kujtesën e tëre edhe thjeshtë është gjithë qka që jam shumë falendru se për edhe ju falendruj natërishtë edhe juve për intervjistën. Mirë të emisionit In and Out, falenderit që ishit me ne, falenderit që vazhdonit të nashkuani në rjetet sociale, në Instagram dhe në TikTok në inandout.rtv21. Vazhdonit që ndroni me ne, gjenë takimin të në të radhës. Mirë në beci.